Ka qenë kjo deklarata për shtyp e kryetarin e detyrë të Partisë Demokratike Enkelejda Alibeja, sikur se dëgjuam, ka dhënë dorëheqjen, largohem nga posti që ka mbajtur deri më tani kryetarin e detyrë i Partisë Demokratike, lë drejtimin e partisë, marr përgjegjësitë mia për humbjen e deri tanishme, kujtojmë që Partia Demokratike Zyrtare në këtë zgjedhje arriti vetëm 3% të votave të saj në rang vendi, asnjë bashki të fituar nga Partia Demokratike Zyrtare dhe me njëherë 3 dit pas mbajtjes zgjedhjeve në datën 14 maj, lutem, Enkelejda Alibeja i jep dorëheqjen. Njoftimi është bërë nga vetë zoti Alibeja, i cili e ka mbajtur këtë detyrë, këtë post, që pas dorëheqjes zotit Basha, ka qenë ai kryetari komanduar, ka qenë një vit i rëndësishëm sfidues për Enkelejda Alibejën, pas janë marrë kaq shumë vendime, kaq shumë ndryshime për Partinë Demokratike, derisa arriti në këto moment pas zgjedhjeve vendore të 14 maj të japë dorëheqjen kryetari komanduar i Partisë Demokratike Enkelejda Alibejaj, i cili jep dorëheqjen. Ka qenë një deklaratë shkurtë në fakt, ka qenë ky një vendim për të cilën kam njoftuar dhe kryesin, ka thënë Enkelejda Alibeja në këtë deklarat për shtyp ku jep dorëheqjen dhe marë përgjegjësitë mia për ecurinë e deri tanishme të Partisë Demokratike, referuar këtu dhe rezultatit të dobët të zgjedhjeve lokale të 14 majt, ku dhe kandidati Partisë Demokratike për Tiranën, Roland Beku, rendit i katërti në këto zgjedhje. Surpriza ishte që dhe Arlind Qori kishte marrë më shumë vota se Roland Beko në këto zgjedhje. Nuk do lejojmë anti-amerikanizmin në Partinë Demokratike, ka thënë ndër të tjera Enkelejda Alibejaj, gjatë këti fjalimit të shkurtër, një godite tërthora zi kjo për zotin Berisha, sa li Berisha për të cilin gjatë gjitha periude kanë qënë në një konflikt të vazhdueshëm dhe të hapur dhe të drejt për drejt për mes tyre. Zotin Berisha gjatë gjitha periude ka akuzuar Enkelejda Alibejaj si të shitur, si personi cili bashkëpunon me Ramon, bën pazare me Ramon. Enkelejda Alibejaj gjatë gjitha periude është etiketuar si kryetar i Vulës, i Partisë së Vulës. Shumë reagime, shumë debate ka pasur dhe një konflikt edhe më ndezur në momentin kur gjukata i dha të drejtë Enkelejda Alibejajt për që na i kryetari në detyrë i Partisë Demokratike. Mirë, atëre, ky është lajmi të cilën ne sigurisht që do ta diskutojmë edhe gjatë minutave në vazhdim të këtij transmetimi të drejtë për drejtë.